flisni prej momenti që jeni rikthyer në kryet Partisë Demokratike, ju po flisni shpesh për listat e hapura. Kthehemi pas në kohë sërish. Në datën 10 korrik të vitit 2020, edhe po ju citoj për të mos pasur asnjë keq kuptim. Ju keni thënë: "Më lejoni t'ju jap një shembull, nëse në listën e Tiranës si 36 i një partie i cili praktikisht nuk ka asnjë shans të zgjidhet, pa pritur me mbështetjen e bandave kriminale, oligarkëve, pa diskutim që mund të zgjidhet. Por në atë moment nuk është më deputeti i popullit, nuk është as i partisë, është deputeti i krimit, është deputeti i oligarkëve. Pra një sistem me lista të hapura, për sa apo çfarëdo lloj sistemi tjetër, sa kohë që në Shqipëri nuk shkëputet lidhja mes politikës dhe krimit, nuk përbën garanci për përfaqësimin e qytetarëve shqiptar. Sot që ju flisni për lista të hapura, është shkëputur lidhja e politikës me krimin?" Faleminderit shumë që e citove të plot, i qëndroj 100% gjithçka që kam thënë dhe i kam paraprirë me ligjin për vettingun e politikanëve. Prandaj shumë e rëndësishme që ti shikoni qëndrimet e mia pa i siç e bët ju, pa i censuruar, do shikoni që jam koherent në gjithçka që kam thënë. Unë kam një bindje të thellë që mënyra vetme që Shqipëria të eci përpara është që deputetët e ardhshëm të parlamentit mos i caktojnë kryetarët e partive, siç ka ndodhur prej ndryshimeve kushtetuese Berisha Ramat vitit 2008. Sikundër, kam në korpusin ligjor të Shqipërisë kontributin tim me ligjin për dekriminalizimin dhe insistoj prej të paktën 8 vitesh për vettingun e politikanëve. Natyrisht, vettingu i politikanëve është diçka shumë më e gjerë, që nuk përfshihet dhe nuk mund përfshihet thjesht në kodin zgjedhor, por duhet i shikoni propozimet tona për reformën zgjedhore dhe ligjin për vettingun e politikanëve jo si rastësisht të bashkëndodhura në të njëjtën kohë në parlament, por si pjesë e një vizioni të vetëm dhe të pandar. Sërish pyetja. Përmendët marrëveshjen Berisha Rama për ndryshimin e sistemit, të cilin ju e keni votuar. Në tetorin e vitit 2021 është firma juaj, ju keni depozituar një ndryshim në kushtetut, bështë akoma në parlament, se nuk është qërtuar. Ndër të cilat ju keni kërkuar që të kthehet sistemi i 2008-ës, ai i votuar nga zoti Berisha e zoti Rama. Ishte i keq sistemi në tetorin e 2021-shit apo u bë pasi ju kthyet në kryet PD-s? Sistemi i para 2008-s, majoritari me korrektim proporcional, ishte shumë i ndershëm se sa sistemi që u vendos më pas. U vendos gjoja me idejnë që kryetarët e partive do të tregojnë ndërgjegjësim e nuk do të garojnë fira unë apo kriminal apo shtar të krimit, ndodhje kundërta dhe nuk ka njeri në Shqipëri thotë që ka bërë më shumë betej se sa unë personalisht apo Partia Demokratike në këtë proces që kulmoj me ligjin për dekriminalizimin. Amendamenti për cilin bëni fjalë është ka lidhje me artificin që bën duke hequr koalicionet. Kaq dhe vetëm kaq. Po pa diskutim, në qofë se më takon mua, e kam thënë, më të shikoni, unë jam për një sistem majoritar të pastër, me një ligj të fortë për pastërtinë e figurës, sepse shqiptarët nuk meritojnë të zvarriten pas të fortëve, por meritojnë të kenë përfaqësues të tyre, të familjeve tyre, njerëzit më të mirë në të shoqëri, të cilët gjithmonë e më shumë kjo politike pisët i shtyn në kufit e ekzistencës dhe jashtë kufive të Shqipërisë.